qelitur ngledh rrëfime të mësuesve shqiptar nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, të cilët tregojnë për jetën e tyre profesionale brenda ambienteve të klasës, për jetimet me nxënësi. Është një libër shumë i veçantë për ata që janë mësimdhënës, janë arsimtar. Në fakt ka qenë një projekt i portalit shkollor Albas dhe mësohet nga shtëpia kulturore Albas, si një dhuratë për mësuesit shqiptar kudo që ndodhen. Bashkë me mua është edhe redaktori i këtij libri, këtij kësaj antologjie, është Evans Drishti. Evans, kënaqësi që po e ndajmë këtë eksperiencë bashkë. Kënaqësi është edhe imi për të diskutuar, sepse është një projekt i ri. Më specifikisht tek brëndia e kësaj antologjie. Në momentin kur e marrim në dorë këtë antologji, pa diskutim që shohim në radhë të parë figurën e një mësimdhënësi, por shohim edhe figurën ose le ta themi diapazonit e larmishme që na ofron brezi i ri sotëm. Është një punë e përditshme në fakt të mësimdhënësve, një trajtesë sa origjinale, aq edhe le ta themi e thjeshtë sjellur nga ana gjuhësore, nga ana stilistikore, ka tematika shumë të larmishme, shumë interesante. Ajo që vjen në sy më një herë, në fakt është ajo përditshmëria e gërshetuar nga ana tjetër me praktikën profesionale të mësuesve, me natyrshmërinë e fëmijëve të ndryshëm, të moshave të ndryshme që duke filluar natyrisht që nga ato të veçlit, duke vazhduar me siklin 9-vjeçar dhe pas ato të mesmet, është le ta themi një gërshetim i shumë përvojave që në realitetin e përditshëm nga një herë shkasin duke pa u përmendur ose pa u prekur, por që duke i marrë në detaje, japim le ta themi atë botkuptimet e tyre të edhe profesionalit të mësuesve, por të fëmijëve. Kjo është pikërisht ajo gjë e veçantë që mbart edhe kjo antologji. Nëpërmjet rrëfimeve mësuesët tregojnë jo vetëm anën profesionale, por gjëja e përbashkët. Njerëzore në fakt. Po, gjëja e përbashkët që i lidh gjithë këto rrëfime është pikërisht ana njerëzore. Dhe kjo antologji pikërisht shërben edhe si furnizim për ata mësues të rinj për ta pasur me sa më shumë pasion ushtrimin e këtij profesioni. Profesioni i mësuesisë është natyrshëm, ne kemi thënë shpesh është një mision me vete, por ky mision është i gërshetuar edhe me përgatitjen e përditshme që ne japim, që ne ofrojmë si arsimtar në fushat përkatëse. Mi po në momente ku futemi në klasë, mësuesi nuk është thjesht një menaxhues i klasës, por është një njohës shumë i mirë i botës së gjithsesinë. Dhe këtu në fakt nëpërmjet kësaj antologjie ne kuptojmë që si ndryshon mendja njerëzore, si ndryshon bota e fëmijës, nga dita në ditë, nga javë në javë, nga muaj në muaj, nga viti në vit. Dhe këtu nga rastet e ndryshme që janë raste shumë konkrete, janë raste shumë origjinale, vëmë rinë një diçka shumë specifike që ajo botë fëminore është sa fëminore, po është edhe sa e përparuar në kohën në realitetin e sotëm, sepse fëmijët vinë origjinal, mësuesit vinë me përkushtimet e tyre të posaçme, janë modele sikurse e thamë edhe për vetë të rinjtë të cilët do të dëshirojnë të futen në botën e fëmijëve e këtyre, në botën e mësuesisë, por është edhe për prindit duhet të pranojmë diçka. Do të thonë, momentin kur moshat e prindëve, jo vetëm të prindër të vëri, por edhe të prindëve të cilët janë sot gjyshër, do të thonë, kanë mundësi që ta marrin në dorë, të kuptojnë dhe të kuptojnë ato gjë, ato botë të cilët ato në familjet e tyre nuk e shohin në fakt, sepse fëmia zhvillohet, por fëmia zhvillohet në shkollë, fëmia zhvillohet në aktivitete të ndryshme, në procese të ndryshme edukative dhe arsimore, por jo lloj edhe prindi e ka mjaft të lehtë që duke marrë këtë antologji dhe duke lexuar me vëmendje kupton botën e fëmisë të tij. Dhe jo vetëm rolin e mësuesit. Pa diskutim që është shumë e rëndësishme. Është kohët e fundit është pak i nënvlerësuar dhe nuk e gjen atë komunikimin e përbashkët të trinomit prind mësues nxënës. Dhe pikërisht këtu këto rrëfime të cilat nuk kanë shtrirje kohore, e japim më smiri këtë mesaj. Pa diskutim, unë faktikisht duhet të theksoj edhe një anë tjetër që profesionalizmi mësuesit nuk vjen i kufizuar vetëm një orë mësimore. Çdo përvoj që reflektohet në këtë antologji, se nga ana tjetër edhe atë gatishmëri njerëzore që profesori mësuesi i çfarë do lloj niveli dhe i çfarë do lloj cikli që të jetë, përballet me natyrën e vetë fëmijës. Prandaj rrëfimet e ardhura mjaft origjinale, mjaft të qarta, mjaft të bukura dhe mjaft të prekshme vijnë në anën tjetër edhe në ambientin në cilin ne jetojmë, sepse në fund fundit është një rol i padiskutueshëm mësuesin zonës, por edhe me ambientin në cilin ne jetojmë. Ne shohim këtu rrëfime me vërtet shumë interesante, të cilat japin nga specifika përkase se si edukohet dhe si kultivohet fëmia në ambientin tonë shqiptar. Prandaj nuk janë vetëm të Shqipërisë, të Kosovës, të Maqedonisë,
të diasporës komplete, të gjitha këto vinë atë mendësin shqiptare. Kjo mendësi shqiptare ka ardhe kultivuar në vite më radhë, vjen sot në 2023-in aqe specifikuar, dhe ajo që me të vërtet duam ta theksojmë me këmbullje është që gjithse cili gjen vetin e ti këtu. Pra nuk e gjen vetëm profesorë, vetëm simulonë si vetin e ti. Edhe drejtusit e shkollave, edhe vetë nxënësit, edhe vetë familjarët e ty. Pra a i trinomi si kurse përmëndë në fillim mësuas nxënës dhe prinder është mjef një reflektuar edhe shëqëria shqiptare sot e kupton mësë mirë në përmjek sa entologjie atë përkushtim të mall që ka pikësh mësuesi më simulanci, jo vetëm thjesht më simulanës, por si njohës si shkëlqyrës i natyrës së vetë njerëzve sot. Dhe kjo me të vërtetë është diçka shumë specifike për të thënë. Mirë, kënaqësi që bashkëpunuam për këtë libër shumë të veçantë për arsimin. Kënaqësi është e imja. Mund të them, faleminderit gjithë atyre mësuesve që morën pjesë në këtë projekt. Dhe urimet gjithë atyre që janë përzgjedhur të jenë pjesë të tij. Unë besoj që do të ketë lexues mjaft të shumë në këtë pikë dhe pa diskutim gjithë secili do gjejmë vetveten në këtë drejtim. Faleminderit edhe një Albas për këtë përkushtim dhe këtë mundësi.